Pse ju dëshironi të rikandidoheni për kryetar të komunës së Kosivarit? Më dhe nuk ka ndonjë ambicie personale, kjo është qëndrimi i kryetarit të partisë, të cilën e ka thënë ai disa herë në paraqitjet e tij. Natyrisht vendimin përfundimtar e merr kuvendi qendror i Aleancës për Shqiptarët. Natyrisht ne do të jemi kandidat shpresoj të përbashkët të Aleancës dhe Alternativës dhe mbasi të vendoset se definitivisht do të jemi eventualisht kandidat për kryetar komune në Gostivar, Bogovin dhe Vrapçishtune, Alboni dhe Iseni. Do t'i tregojmë dhe programet tona. Aktualisht të gjitha degët e Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës për i pregadisin programet me të cilët do dalim në, do t'garojmë në zgjedhjet lokale të 2021-shit. Si mbas të gjitha anketave, ne jemi favorit absolut në këto zgjedhje, sidomos në këto komunat të cilët ju theqim, apo jemi shembull utheqje, e shifni ju në gjitha anketat, komuna e Gostivarit është një prej komunave më transparente në nivel të Republikës së Maqedonisë. Komuna e Gostivarit është njëra prej komunave e cila është e vlerësuar si te e cila ka më pak korrupsion se të gjitha tjerat. Besueshmëria e komunës së Gostivarit është bashkë sa e Tetovës, Trugës, Çairit, nuk e kam besueshmërinë vetëm sa të komunës së Gostivarit. Dhe kjo nuk është vetëm e komunës së Gostivarit, po të tre komunat të cilat i uthet Aleanca për Shqiptarët. Ne e patëm mundësinë të tregojmë për 3 vjet e gjysëm si uthitje ndryshe. Dhe këtë shembull kryetari mendon që të vazhdojmë ne si kandidatura dhe të reflektojmë edhe në komunat tjera. Shpresoj se në zgjedhjet e ardhshme do të kemi shumë më shumë komuna se sa që kishim në zgjedhjet e 2017-s. E cila do të jetë agjenda juaj politike? A e keni planifikuar? Agjendën janë duke e përgatitur ekipet të cilat punojnë në përgatitjen e programit, natyrisht edhe timet lokale apo ekipet lokale të cilat i përgatisin. Shumicën e premtimeve që i kemi dhënë në vitin 2017 tashmë janë realizuar, natyrisht do të dalim me premtime të tjera, me premtime të reja, disa edhe janë projekte të cilat janë mund të mega projekte, po ato i paraqesim gjatë fushatës të cilat do të fillojmë ma merë mendja nga fillimi i muajit shtator. Pak më rreth se do të fitoni më shumë komuna. Edhe në zgjedhjet e fundit parlamentare, koalicioni me Alternativën ju solli si fituese në disa komuna. A keni ndonjë numër si prognoz? Sa komuna për shembull mund të fitoni bashkë me Alternativën? Unë nuk dua të them numra, por në parim ju them se anketat na nxjerrin shumë mirë. Ne do garojmë në të gjitha komunat shqiptare, aty ku pretendojmë t'i marim. Mendoj se jemi favorit në pjesën dërmuese të komunave urbane s'paku, po do t'a shohim, gara është garë, loja fillon prej 0-0, kush është më i miri, qytetarët janë fund të vlerësojnë, ato me votat e tyre do të tregojnë kush meriton të uthet një komun, kush do qofë që të fiton, mendoj se gara duhet jetë korekte dhe e sinqert, mos ketë manipulime sikur që zakonisht e dim në pjesët shqiptare të ndodhin. Tash me vendosjen e fingerprintit në zgjedhjet lokale, mendoj se do të redukohet edhe numri i atyre që keq përdorin votat. Ma merr mendja se këto zgjedhje do të shohim zajazi sa vota ka, do t'i krahasojmë me vitin 2020 dhe ju garantoj ja, prej sot u them se në zajaz do të ketë 50% më pak votave që i kemi regjistruar në vitin 2020. Kur do të dihen më saktësisht emrat e kandidatëve të partisë tuaj? Unë ju thash do kemi kandidat po se po edhe në komunën e Kërçovës. Thash kuvendi qendror i vendos emrat definitiv. Nuk kemi emra përfundimtar. Kuvendi qendror ma merr mendja se duhet mbahet dikundi nga fundi i gushtit apo fillimi i shtatorit dhe aty do të konfirmohen emrat e të gjithë kandidatëve të Aleancës dhe Alternativës për kryetar komunave në zgjedhjet lokale 2021. Sa jo në gjose që të këtë zgjedhje parlamentare edhe lokale bashkë? Unë para disa muajsh kam thënë se ka djasa reale për të pasur, po e shovim se disi pushteti me gjitha mënyrat mundohet që të mbetit kjo qeveri, edhe pse e shikni numrat i kanë shumë të ngushta, vetëm 62 deputet, disa janë, s'janë, s'mund t'i kuptojmë edhe ne, a janë me shumica, s'janë me shumica, po si do qoftë, derisa nuk ka shumicë të re, kjo shumicë është aktuale dhe qeverisën.
Gjasa dhe probabiliteti sikur që duke deri ka fundi qershorit, në qofë se nuk ka ndonjë qeveri teknike, ma merë mendja se do të shkohet vetëm në zgjedhje lokale, po në qofë se opozita edhe Shqiptare dhe Macedoni i fiton këto zgjedhje lokale, nuk ka dyshim që pranverë do të imponohet që të mbajnë zgjedhjet e reja parlamentare. Apo në asuni, zëtëri të Ravari, si e komentoni platformën e re të BDI-së? Po, stua ta komentoj, mendoj se kjo është shumë e dëmshme për shqiptarët, sinqerisht të them. Pse? Po të deklarohesh se të gjitha çështjet etnike në Maqedoni janë kry, kanë mbaru, dhe shqiptarët më s'ka çfarë kërkojnë në them barabarsinë e një shoqërie multietnike, duke e ditur se në gjitha aspektet shqiptarët janë të diskriminuar fatkeqësisht në këtë qytet. Dhe tash sikur e keni përmbyllur atë kapitull dhe nisni një kapitull për plepat, për ajrin e pastër, për mbeturinat, për bësh parti jeshile apo e gjelbërt. Kjo pak si duket sa tragike aq edhe komike, po si do qoftë. Ma merë mendja se BDI-ja nuk del që së shpejti të thotë se edhe nuk është parti shqiptare. Ne edhim prapa vjen e kësaj pse dolën, ta thuin se do miren me platform të gjelbër të them, sepse tash janë zgjedhjet lokale dhe ju e dini, ato kur janë zgjedhjet lokale, janë parti pro-Macedone dhe kur janë zgjedhjet parlamentare, janë të gjelbër për patriotat të gjelbër. Kështu që koha do të tregon se ka plot çështje të pazgjedhura etnike, sidomos për shqiptarët, duke nisur prej arsimit, prej shëndetësisë, prej pushtetit lokal, prej ndarjes së mjeteve në decentralizimin e pushtetit lokal, dhe unë mendoj se ide shumë e gabuar, në moment të gabuar, dhe këto deklarata besoni se shkojnë në dëm të shqiptarëve. Zëzë Ravari, si pa të gjitha gjasave, kundër kandidati jyti për kreun e komunës e Kosovarit, do tjetë Nevzat Beta nga partia BDI. A do tjetë rivali lehet për t'ja, po i zashëm, zëti Beta? Në Gostivar, Alianca për Shqiptarët lufton edhe Beteja jonë dhe jetë në rondin e partë të kalojnë, kurse për BDI-n edhe për ndë një kandidat tjetër dhe jetë luft për të shku në rondin e dytë. Kështu është Beteja. Unë e kam thënë para disa ditësh me një deklaratë që në qofë se cili do qofë kandidat në Gostivar ka, një vot më shumë se Taravari në qofë se është kandidat për kryetar komune, një vot më shumë të ketë, unë nuk shkoj në rundin e dytë. Dhe kërkoj prej kundër kandidatve në qofë se diferenca është mbi 5.000 vota, mos shkoj në rundin e dytë. Po qëfar konkurenti e shërë në Vëzat Bejta? Shqivni, për mu, për neve është kretë njësoj kush është konkurenti BDI-s, po kjo është fyse për BDI-n pak si. Sepse, imaginoni, 20 vjetë një kandidati vetëm kandidon për një parti në Komunën e Gostivarit. Për neve është mund se kandidati edhe i përshtatshëm, sepse e shifni, edhe ti e shumë i mirë, edhe ti e shi shkëllqyshëm, edhe ti e shumë i sukseshëm, përse i 20 vjetë jonë shumë. Dhe kjo është ofenduse dhe fyse për antarësine BDI sandi. Kështu i bje që në Gostivar kapaciteti maksimali BDI së është veç kjo person, asë një person tjetër, po si do qofë. Ne i respektojmë të gjithë kundërshtarët tonë dhe do të mundohemi këtë që e thash që ta fitojmë prej raundin e parë. Dhe shpresojmë përfundimisht ta qëmë në penzionim politik dhe t'i apim hapësirë gjeneratave të reja edhe në BDI në Gostivarë.